presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, mori një urim nga homologu i tij amerikan, Joe Biden, për ditën e shtetësisë. Por, në një rresht të këtij urimi, është një fjali që nuk i pëlqej fare serbit. Shefi i shtetit më të fuqishëm në planet kërkon arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse Kosov-Serbi, të përqendruar në njëjën reciproke. Këtë urim e komentoi vet Vučić të dielën. Sa i përket njojës së ndërsil, kjo nuk qëndra në asë një akt të organizatës botërore. Ne i kuptojmë se kjo është politika e reja amerikane. Ka pasur përpjekje që këtë term të imponohet si zgjidhje përfundimtare në Washington. Për këtë njëheru kam thënë në nëftyrë se që ka mendoj për njojën dhe për ime nuk do të jetë ndryshe. Ndërko, reagime ke tjera nga shqiptarët. Specialisti i mardhënjeve në dërkomtare, Trilion Gashi, i cilë u morë nga ofër me procesin e zgjedhjeve në Amerikë, po vjërson se kjo porosi e Biden jep sinjale pozitive për Prishtinën. Besoj për Kosovën është um, një përmbushje e pritjeve pozitive që kishim për Azizën Biden, dhe më dhenë shenjët e pare e në shumë pozitive. Ndërkaq, Ardian Arifaj, këshilltar i presidentit Hashim Thaçi, po vlerëson se Serbia nuk ka pasur asnjëherë një goditje kaq të drejtë për drejtë. Është hera e parë kur një shumë të drejtë për drejtë eksplicite përmendet për pra njohja e Kosovës dhe inkurajohet Serbia që në kuadër të atij procesit për normalizim të marrëdhënieve me Kosovën, ta bëjë edhe njohjen e Kosovës. Arifaj thotë se qendrimet e administratës Biden janë ndryshe nga ato të Bashkimit Evropian, që kanë për dy shtetet nga Ballkani. BE-ja deri tani ka fol për uh, marrveshje gjithë përfshirëse për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbis pa e përcaktuar se qka në nënkupton, qka përmban kjo normalizim, ndërsa kjo letër e shtetës bashkore të Amerikës dalon pra substancialisht mu në këtë pikë. Qëndrimi Amerikan, ka shi Serbis, nuk po konsiderohet i pa drejt. Nuk është kjo përshtrim një Serbis, po është realitet uh, i uh, përvarsis Kosovës pas uh, luftës e të meshë që ka bërë Serbia. E vetë vëqish përmendi faktin se njoja ndërsjelt nuk ishte përmendur në urimin e vitit të kaluarë që kështë e pranuar nga ish presidenti Donald Trump.